Të nxjerrësh hekur nga nën toka është bërë një mënyrë e re, e cila veç mbijetesës nuk të garanton asgjë tjetër. Bëhet fjalë për atë sasi hekuri apo metalesh të tjera, e cila prej dekadash fle nën tokë. Durrësi, I cili vite më parë ishte një qendër e industrisë, ka në shumë pjesë të tij copëza të ndryshkura metalesh. Dalja në dritë e të cilave do të thotë sigurimi I bukës së gojës për ushtrinë e të papunëve. Prej sa orës jeni duke punuar në kërkim të hekurit? Që nga ora 7 mëngjesit. Sa kilogram metale keni zbuluar deri më tani? Gjerë tani më shkëm me 10 kg, 15 kg. Sa kushtojnë ato? Da vash 3000 lek, 4000 lek. Si klasifikohet? Kush është më I shtrenjti? Hekuri, bakri, alumini? Jo, një çmim kanë. Një çmim ka, ja. Ka ra përgjësi. Këtu jemi pranë transese kurudhore. Bëhet fjalë për skrap e kurudhor? Jo. Mbeturina, nuk është do më thëmë nga të të kurudhës. Kush I ka hedhur të mbeturina? Këto janë hedhur që në kone ndërogjës, ka më tepër do më thëmë gjëna mbeturina, këshu në lastike, nuk është do më thëmë pjesë e kurudhës. Êshtë paka shumë një loj minjere e vogël, si e zbuluat të të? Po, gjatë të kryu, kjo ka është kanal. Do më thëmë ka qenë me hedhë mbeturinat, nuk është do më thëmë që është pjesë e kurudhës. Është do më thëmë vese mbeturina që kam pasetë më përpara. Nuk është do më thëmë që është pjesë e kurudhës, e kurudhës është në kërët më thëmë. Nga kjo aktivitet, sa lek arrini të fitoni mesatarisht në një ditë? Deri në 5000, 7000 lek. Nuk arrit dot më tepër. Puna është e lodhshme dhe me orare shumë të gjata. Nga një herë atyre mundi u del bosh, pasi nuk arrin të gjejnë asnjë copës metali. Është si një lloj lotarie, e cila nuk mbushet me laps, por vetëm fal goditjeve të kazmës. Sa e lodhshme është kjo punë? Puna është e lodhshme, dihet me forcë së krau. Nuk është domethënë që je ul, je gjithmonë domethënë me punu. Me dhënë varres kazmës. Nuk ka punë tjetër. Kjo është detyrimi domethënë për ushqyer kalamajt, jo domethënë me dalë me vrap. Po ti ishe nga ajo që thoni juve për shemb, mund të ketë hekër ose ndonjë vend tjetër s'u ne marrim dot. Nuk arrisim dot. Ne jemi domethënë me grumbull. Asnjë gjë tjetër. Ka raste kur dilni bosh, gërmoni, lodhni dhe nuk gjeni asnjë gram metal? Po, ka raste. Ka shumë raste, ikim, s'ka. Jemi të dërru dhe më thonë dhe ikim. Nuk do qëndërëm dhe. Kjo lej grope, sa ditë puni ju ka garantuar? Ne me këta kemi që dje. Që dje kemi, dhe më thonë që kjo ku prejnë të që po në pasrime, edhe sot. Mendoni se do të vazhdoj gjatë punë në këtë grope? Jo. Dava një orë, gjithësore, ma te prejnë. Po pas shteron metali dhe nuk ka? Ka, dje dhe. Po të kishim metal nuk do kishim qëndru këtu. Do kishim marrë dhe kishim hikë. Po ku s'ka, jemi detyruar domethënë me gërmuë, sa gjem edhe me hikur. Ku e shisni metalin e mbledhur? Ja, në përpikat, në për skrapet. Ne. Ku tjetë skrapi? Ku tjetë domethënë, dhe aqë është, ka da, është domethënë deri në 200-230. Se shma të e për. Për i sa vite është mblidh një skrap? Po një dëshi e kam e peru, domethënë ku ka pun tjetër ikë në përpunë tjera. Ku s'ka, domethënë, dalim të ne. Në ish territorin industrial të Shkozetit, të Urës së Dajlanit, Port Romanos, Hekurudhave e të tjerë, këta të papunë gërmojnë me shpresën se thasat me metale kësaj here do të jenë më të rënda se ato të një ditë më parë.